Përshëndetje, se kesh të këshyra ma ka bo like dikush. Në fëtë, përshëndetje. Përshëndetje për gjithë juve që jeni prezent për teleshikusit e TV Dafnes. Sonte e kemi natën speciale, mund të thonë shkaku i Shën Valentinit, pra emisioni Fotolike ka të bëjë me çiftet. Shën Valentini është ka rrjedh prej neve, për ata që nuk e dinë se dikush thotë që në Itali. Te kalaja e uncini, dhe takova të bërë me, prej dashnis dhe manëzimi. Luajn me djemt që çka të bëj unë duhet më bëj edhe këta. The moon.